Ose që është shumë. Po te ka njerëz me rolla. Të paktën 14 persona kanë humbur jetën në zjarrin që përfshiu Spitalin Lëvizës për Covid në Tetov mbrëmjes së mërkurës. Ministri i Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut, Venko Filipçe, konfirmoi jo zyrtarisht se numri i viktimave mund të jetë më i lartë. Shumë persona të tjerë kanë marrë plagë të rënda nga zjarret dhe janë transferuar më njëherë në spitalet e Shkupit, ku po marrin trajtim mjekësor. Shumica e viktimave janë pacientë infektuar me koronavirus, të cilët po merrin terapi oksigjeni. Flakët kanë bërthyer shpejt hapësirat e pjesës lëvizëse të spitalit dhe ka qenë pamundur evakuimi në kohë pacientëve. Nuk dihen ende shkaqet e shpërthimit të zjarrit, por informacionet paraprake bëjnë me dije për probleme me sistemin elektrik. Ekipet e Ministrisë së Brendshme po hetojnë arsyet e mundshme. Spitalin e vizituan menjëherë pas ngjarjes të gjithë krerët shtetror, por nuk u prononcuan para mediave. Spitali Lëvizës në Tetovë, ngritur për të përballuar valën e madhe të pacientëve me Covid, kishte kapacitet për 36 shtretërve. Informacionet paraprake bëjnë me dije se në momentin e zjarrit brenda gjendeshin 24 pacient, 8 persona nga personeli mjekësor dhe disa familjarë të sëmurëve. Në aksionin e mbrëmshëm kanë marrë pjesë rreth 30 zjarr fiks me 7 makina zjarr fikse dhe kanë arritur që shumë shpejt ta shuajnë zjarrin, megjithatë edhe ardhja e tyre ka qenë shumë vonë për shkak se ky spital Lëvizës është i ndërtuar nga material plastik, e cila shumë shpejt është përfshirë nga flakët dhe e ka pamundësuar reagimin e shpejt për evakuimin e pacientëve dhe të stafit mjekësor. Edhe ata që kanë shpëtuar janë me lëndime të ndryshme trupore dhe menjëherë janë transferuar në spitalet e Shkupit, disa edhe këtu në spitalet e tjera në Tetov për kurim. Pikrisht për këtë pjesë të spitalit ka pasur ankesa nga krerët e spitalit të Tetovës për kompaninë e cila ka ndërtuar këto ambulanta lëvizëse, si që i themi ne, ambulanta ndihmëse për të përballur fluksin e pacientëve me COVID-19. Pra, në prill ka pas deklarat nga drejtori ekonomik i spitalit të Tetovës se ka shumë probleme me ndërtimin e kësaj qendre modulare. Informacionet para prake thonë se ka qenë një problem me energjinë elektrike që ka shkaktuar zjarrin, mirë po sigurisht se do të presim edhe versionin zyrtar të ngjarjeve.